Në këtë shesh, dominoja nuk është thjesht lojë, është një sport kombëtar. Çdo gur që bie shoqërohet me ndonjë batutë, ndonjë debat politik dhe tek tuk me ndonjë ankesë. Ka qëllu naj dorë e mirë. Ma mirë porno. A më futja? Jo, jo. Jo mongët. Napa. Ku e mongët të qonza? Ja, mirë, mirë. Mirë po. Mirë. Jeni dyshe dyshe apo jeni veç e veç? Dyshe dyshe. Me kë je ti? Ai të ka qëllu apo atë doje? I gjashtë. Cili bie të e bingos? Nuk e di që që. Danke shumë. Të in Deutschland? S'ka kampion këtu, ja. Ky është kampion i lojës? Ja. Bëni ndonjëherë sherr kështu? Jo, jo. U shpër jo. Me shishe raki po. Me shishe raki e vendosni bastin, Jo ë? pra dim atë. Po mi ta vdheu aty. Ky është kampion i lojës, do me thënë. Ai fiton gjithmonë. Ki, budallai. Po ziheni ndonjëherë, ziheni kështu gjatë lojës? Dilni për qef. Nuk di fare. Jo vetëm të tha që du më raki. Doni raki. Po e bëni ndonjëherë për të fituar me raki ai që humb do sjellë një shishe raki. Po gratë ku i keni lënë? Të dalë lavatriçe. Rrin gratë duke larë lavatriçe, ë? Del ndonjëherë gruaja këtu të lozi me ty domino. Jo. Po me shokët pse loz ti? Me shokët. Nuk S'del gruaja me shoqet fare. Jo, jo, se mos nuk e lë ti. Jo, jo, një që të. Një dem gati do. Ne e Pse? Pse si le gratë? Po ti që del këtu me shokët? Burri jo ndryshe, burri jo ndryshe. Pse është burri ndryshe? Jemi patriarkal. Pse duhet jemi patriarkal në 2025-ën? Ha, ba. Apo çeki. Je në fush. Një e katër apo. Një, Një ti. një. Ama loj. Papa e bore gjithë e lojën. Ue, ue, Po ue. bëj tak. Nuk e bën gjithë ta. Kush fitoi tani? Nuk Atë të bëj. Të bëj të bëj. Merë, merë, oh, merë. e bën lojën gjithë e. Të të bëj më tur. Po pe më lojë, edhe një edhe këne. Hajde. Ta dim. Së pari që pyetjen që bëni, si e shtyni kohën, Po. është gabimi më i madh që bëni. Pse? Koha nuk shtyhet, koha ecën. Ne pastaj si e shfrytëzojmë, nëse merremi ç'bëjmë është më tjetër, nuk ka Si e shtyrje kohe. shfrytëzon ti kohën? Unë jam me orare. Kam planifikuar ditën kur kam lëvizjet, kur kam atë, kur kam leximi, kur kam studimi, kur kam punën, kur kam të Sa ndarë. vjeç je ti? Unë i kam mbush 76 vetëm 77. Kam 11 vjet e ca besoj. Por jam njëkohësisht në punë. Nuk punoj, më vin këtu, punoj me mendje unë. Inxhinier, arkitekt, punoj në tavolinë në shtëpi, bëj, kthej. Unë s'bëj fare xhiro. Unë e bëj lëvizjen këtu, bëj lëvizjen që kam caktuar, aq e kam, pastaj kam orarin, kthehem në shtëpi, vazhdoj, ka vazhdoj programet që kam. Po me gruan del? Ja. Nuk del me gruan. Jo, e përcolla deri atje poshtë. Po. Pastaj ikun punët e veta, unë të miat, i kemi të ndara. Si e ke njohur gruan? Po, po ta themi nuk është mirë. Me blesëri, Jo, qa mbeshërie, me dashuri. me amore. Ah, po si mos na e tregosh atëherë ti që ke njohur me dashuri? Po unë isha student dhe ajo që studente, Atëre që koha që venin për palaceta, që bënin stërvitje dilnin, luanin volleyball, luanin kështu. Shifeshin e pe që u puqën ato variantet, Edhe edhe e more. se mora ram dakord, mbaruam shkollë, u emëruam në punë, u martuam, bëm kalamaj, Sa fëmijë ke? dy. Gocën e kam mjeke është në Romë, në Itali, çunën e kam këtu, martuar të dy me nga dy fëmijë. Po kështu na i loj domino e bën ti apo nuk e bën? Unë s'bëj as domino, as letra, Po. as gazeta, e kam Po. rregull që në 90. Unë kam vetëm librat e profesionit, në një libër të mirë kur del që e studioj që e di që duhet të jetë, dhe nuk merrem me këto s'merrem. Po ndonjë këshill për brezin e ri ki? Absolutisht, ku japim ne këshilla, ne s'i jep dot këshill çunit sot. Se thotë s'e do mendjen tënde, vetëm para duan nga ne. Mendjen nuk e duan. Ju tani s'merrni dot një shtëpi, ne të paktën e morim një shtëpi nga shteti. Nuk e përballoni dot, është vështirë. Po s'u ndihmuan prindrit, trëmbeni, të bëni familje, të merrni shtëpi, të martoheni, të ktheheni. Pse e quani kryetarin e... E quajmë se është shumë më i shkatë se ne. Pse është më i shkatë se ju? Më i shkatë se ka qenë kryeministri, ne jemi poshtë. Çfarë pune ke bërë ti? Kam qenë në, në ushtri, po ja, kam qenë në nivel të ultëm. Atë e kena pas kryeministri. Dhe e quani kryetarin e? Po, i sindikatave pensionistëve këtu. Po. Vërtet. Se unë marr pension se jam të tretin atyre. A, ti merr më pak pensionin. Të tretën ta marrin pension, po vetëm që e kompensoj me punë se punoj. E marr të pensionin e lartë? Po, e jep 50.000 Ja lekë. dhaj në krah është inxhinier si puna ime. Dëgjoj, ki ka qenë arkitekt në kryeministri, Tre inxhinier saktar. në komitetin ekzekutiv në Elbasan, Po. Ndërsa edhe ki ka qenë inxhinier ndërtimi, punëtor Ku jeni njohur ju apo këtu? këtu, në shesh, në Këtu në shesh jeni njohur. Jo, me këto unë jam patriot. Këto janë patriot, Po ka qenë laç me punë. këto janë Gjirokastrit, nga fshati Gjagë, këto jam nga veriu, Ti je nga veriu, nga ku je ti? Kuksi. Po. Del shpesh këtu në shesh? Çdo ditë, po çdo ditë, pra po e mirë, e pimë e kafe këtu. Po. Po gruan e ke? E kam. Po ku e le gruan? Se merr ndonjëherë në shesh? Jo, e kam fanatike gruan, nuk më vjen. Nuk të vjen apo nuk do ti të vi? Jo, nuk më vjen. Nuk Se të vjen. Do me kursi e lekët e kafes. Ah, edhe e pi kafe në shtëpi. Ajo e pi në shtëpi, unë e pi në klub. Po pse e pi ti në klub? Ndiq dhe ti rrugën e gruas. Nuk e pi turk, ajo e pi turke. Si e ke njohur atë apo me mblesëri? Me mbresëri, pak atë 60 vjeç që jam martu, më shërben shumë pazarin e bën, unë jam me dur xhepa. Si me dur xhepa? Po s'di me bu pazar. Ky shumë barat, thot ky. E, ai ka mend ke leku, po unë se llogariti leku. Ti je kështu vetëm për qejf. Për qejf. Komandon, na komandon leku. Ka lek ta ajo ç'a do bëj. Ja jep ky. Ky ka parat. Ajo bën pazarin dhe ti nuk e ndihmon. Jo, edhe kur vi për kafe, i ke lekët e kafes, më thot. E gënjej nga një, jo s'kam. Më jep 700 lekëshin. Qa bën ti për shembull në shtëpi? Paguj telefonin. Këtu te posta? Drita, ujë, po, këtë punë bëjmë. Po. Asgjë tjetër. Gjellën, lan, Jo, fshin, gjitha i bën ajo. Po jo, ku si bëj dot unë ata. Dalim këtu, shkojmë në shtëpi, bëjmë një shan se dy, vetëm në dy jemi. Mhm. Pa në drek, shtrihemi qikë në drek, çohemi prap, vim prap kur o kohë e mirë këtu. Po, po kur është shi, qa bëni? Kur është shi gjithë ditën në shtëpi, shoh në televizorin, Mërziteni ndo pak? Pa mërzitemi që bëjmë, jemi të moshuar. Që bëjmë tjetër? Po si jeni njohur me njëri tjetrin apo me mblesëri? Ne kemi kalu 70 vjetë. Kemi qenë mirë, po. Ky ka qenë njeri i mirë, edhe unë. Ashtu themi ne vetë, tash Po. s'thon tjerët. U njohët nga të tjerët në një shkesë apo vetë? Ja, ka qenë që atëherë, 57. Kemi jetu, kemi shku mirë dhe ja ku jemi. Tash ti, ja, kështu, po ashtu. Të rejat po bëjnë shumë gabime, edhe të ritë, nuk po them vetëm për të rejat, po. Ngelin fëmijët, ashtu, ja këte, po ane, ja, janë gjana që Fëmijët i ke shteti do të thotë. që s'na pëlqejnë neve, Po. mos ndajnë. Po martove, u bore me fëmijë, Dhe ju jeni të dy. kështu duam neve. Po. Jepe, jepe, jek gjashtën të jo. Që ta jap, a? Po e losë gjashtë. Ore, si më teket mua, jo si doni ju jarë. Ti që ke kampion i lojës këtu. Absolut! Ti je kampion i lojës. Ka o shkyse, o për tropoje ky, për ne që ka morë fuqi ky. Prandaj je kampion i lojës ky. Kampione, po tjetra po janë. E para nuk jam nga Tropoja. Po nga ku je? Kam lind mrapa Skënderbeu. Po. Që në 64. Den baba den Tiranës. Ore, tropojane ki, mos ki më rangë, ata janë Po, Unë edhe po t'isha Tropojane kisha për nderë, po s'jam. Po nuk je. Jo. Po ti je kampion i lojës, kjo ka rëndësi. Nuk diskutohet. Edhe emrin po të me shkruaj edhe emrin. Je, se ky gjan më i vjetër ty, po unë jam më i vjetër se ky. Del për ditë këtu, dilni për ditë. Tani tropojan. Për ditë domino. Për ditë. 8. 9 dhe 11. Ikim 11, vim mas dite. Prap lozni domino. A vashë, tash e kam unë, se mua më se merr intervistë. Po. Maroni e intervistë. Po gratë ku i lini kur vini këtu, se ju vikeni gjithë ditën. Gratë i marrim mas dite, i nga i birë. Edhe me gratë. Ikni, ikni, se jam vetëm unë. Dy qofte e i banine do t'i jap ty. Kur ka ke i muj? Tash i qohem unë. Merri këto dominot e më këtu. Hajde të shi. A që unë jam në rregull. A që ti marrë, ky tropojon thot o Tiranë spuro. Ja, shik tash, ja. Po tropojon më je. Po pse keni në tropojonit? Tiranë ti mund ju ti. Dhe rrin Tiranë ti ka arga, nga ne, oficer, morë shtëpi me Ti je Tirana si bregut lumit. Po po, ashtu, bregut lumit thot. Unë jam rritë rritum. Tani the, më, më the një llaf, jam interesuar. Më the gruan e marr mbas dite dhe pi birrë me të. E pi gruaja birrën? Po, po e kam mësu që në 70-ën. Po, që kur e ke marrë gruan e ke mësu, që pi? Vetëm me birra. Me birra. Verës, verës, fillon në qershor, që si rrjet gjonaj. Ashtu. E maron në shtator. Nëndor. Nëndor. I gati. Mirë. Nga i birrë për ditë. Po, pastaj je me shokët. Pastaj gjithë ditën me këta. Po këta kanë inat kur ti del me gruan? Si s'kanë inat, da këta më shohin mua, thonë, oh, oh, oh. Sa mirë ky thanë. E gjithë më dëgjojnë mua, da ky është më i zgjuri, thonë ata, po unë jam. Jo, i zgjuri. Rrim këtu, ja 2 orë, 3 orë maksimum. Si dhe vërdallë, ikim në shtëpi, hajmë një çabuk, rasti jo të jetë të bëjmë. Dilni prapë mbas dite. Dali edhe mbas dite, krokoj mirë. Kroshi, rrim në shtëpi. Po me gruan, del ndonjëherë? Dalim si dalim mbas dite me gruan, dalim. Si e ke njohur gruan? Unë gruan e kam njohur vetë. Me dashuri? Me dashuri. Mhm. Ku e pe gruan? Pa pa më shkolla ke ke ty për shembull, ke një. Po. Më ramë si e dënë, pëlqeu. Ishte e mirë. Ishte e mirë, e mirë. Po ishte e mirë për ne morë, ose ti ishe e keni, që ja kishë të sa dush. Dhe si ju ka shkuar jeta? Shumë mirë, vaj. Ka shkuar. Po pleqëria si shkon? A, po, pleqëria të shi. Rëmë bëmë shko, je smuri, je mirë, je kështu, s'ke që bo. është vetë. Luan shpesh domino? Jo shpesh, po luaj. Po. Tu i ke njohur këta që janë këtu? Jo, unë jam Benediktu. Mhm. Kam pas shtëpi këtu. Tu kam lind. Ke ndonjë shok të ngushtë këtu, ke bërë ndonjë shok të ngushtë? Po shok kam ose unë këtu kam lindur, kam shok. Po. Kesh lind në një vend këtu, do i ke shokët këtu? Tu kam shokët. Si e qun veten, di të luash ndo pak apo? Luj, jo, luj mirë, jo se luj pak, po luj mirë. Po vinë shokët e mirë, për shembull luj me ato, në Po. luj me lloj njerëzish. A, do me thënë si ke shokët sot këtu, prandaj s'po luan. Po, kur vinë ata, lozin. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë për video të tjera si kjo dhe aktivizoni notification që mos të humbisni asnjë nga videot e përditshme.